Ta shquhet Fortes, por 18 vite më parë, ky fshat era u vecit njëjt si Bella Cerka, që në serbisht i bie tjet kisha e bardh. Por forcat serbe që në marsin e 1999 kishin vrar 68 civil e kishin bërë një paralajmërim për ditën e kopshme, të cilin e mbajnë mend shumë mirë të mbijetuarit e masakrës. Kemi qenë fshat, po kjo ka qenë rrethume e montume, se kishin pas ndigju dikush që ku jeni, sot në Bella Cerk, i kënë thënë. Ishtë pasan e serbisht, sot është kishe bar nesër dhe tjetë kishe zez, edhe kështu ndodhi. Dikush humbi shumë në atë ditë, e kësi soj duhet të vijë shpesh për çmalljet e varret. Po vim shpesh e pikë që juemi mi ka njëherë më nxesë, tash pak ku duhet më ardha petë, pësën po vim e qështu, shë më thane i bimë, qështu ka arne i bë më kërkone, më sërra, po isha dhe qëta triti kemi qertë, se bodhë në kara. Sa prej familjës të atë dhe njëherë? Pesë, babën me vla, djallin e agjes, agjen. Gjithë kjo vrasje masive u krye nga paramilitarët serb, një ditë pas fillimit të bombardimeve të NATO-s. Këto masakra, veç që kishte paralajmëru kriminali i balkonit Miloševiçi, kishte thënë se nëse bombardohem, do të filloj spastrim etnik dhe do të djegi gjithçka që gjej përpara. Këtë tërbim ai e kishte sepse shihte fundin e tij. Përveç zyrtarëve komunal, në këtë përvjetor u pan edhe deputet nga Parlamenti i Kosovës, Albin Kurti, Time Kadriaj e Laj Ibrahimaj. Mirë po përveç që kryetari mbajti distancë me ta, komuna si organizatore as njerit prej tyre nuk ja dha fjallën. E dikush që i shpëtoi kësaj masakre, ka një mesazh për udhëheqësit. Inshallah, kryetari është i bashkon popullin, për popull punojnë, për këta më tjerë, jo vish për veti, në të këgjyre në Kosovën, sa më të lirë dhe të vojnë. Në po të njëjtën ditë u përkujtuan edhe 75 martirët e fshatit Celin.